mirëkthyer në studio, ende im studion me Supermarsen Pranvera Rapushi. Do të flasim për shumë gjëra sot. Mbi të gjitha për motivimin, për atë që ne kemi nevojë, për gjetur diku një shpëtim, për gjetur një ndriçim të mendjes tonë. Pranvera, mirëmëngjes. Përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Ka pushu me energji pozitive, duket kjo energji pozitive. Imagjino unë që kam folur dje gjithë mbrëmje. Prandaj ishin qefti sot. Po, unë e mora gjithë terapinë time të mendjes edhe ndriçimit. Pranvera dashur, si e nis ditën? Për të pasur më shumë motivim. Ok, të ta njësë nga mëgjesi im, ashtu si qerda dhe këtu sot, zion në orën 6. Okay. Me një teknik për frymarrjen që quhet pranayama. Dhe normalisht, trupi jon energjetik është i përbër nga, le të themi, nga chakrat, 7 chakrat kryesore, nëse do ta marrim në nivelin astral. Pa. Dhe në momentin që energjia jonë është zhbalancuar, do të thotë që ne kemi një shqetësim apo kemi probleme shëndetësore. Dhe në momentin që ne fillojmë balancojmë këto energji, niveli energjetike, punojmë me to, do të shikojmë që jo vetëm do të kemi një shëndet mendor më të mirë, por nga ana tjetër dhe një shëndet fizik më të mirë. Reflektoj. Kështu që le të themi, jo më shumë se 5 minuta, më merë koha për pranayamat. Më pas, fillojmë me një teknik është një teknik frymarrje që fillojmë. Me pozicionin e duarve mund të nisim kështu, bllokojmë njërën hund dhe marrim frymë nga hunda tjetër. Mund të numërojmë 3 deri në 5. Po unë që kam hundën e thyer. Nuk ndikon për aq kohë sa merrni frymë. Ky është një justifikim. Ky është një ndër ato probleme që hasim gjithandej. Një kraj kam të thyer. Atëherë marrim frymë nga njëra hund, 1 2 3 4 5, e bllokojmë hundën tjetër dhe e nxjerrim nga hunda anës që kishëm bllokuar, 1, 2, 3, 4, 5. Pastaj fillojmë 1, 2, 3, 4, 5 sërish dhe e nxjerrim nga ana tjetër 1, 2, 3, 4, 5. Këtë mund ta nisim me 3 raunde, me 5 raunde. Më pas ushtrimi tjetër, marrim frymë nga njëra hund dhe e nxjerrim nga njëra hund dhe pastaj nga këtë. Këtë që nga të gjitha me hund, a ka një gjë që është pa hund? Kjo ishte te frymarrja. Njëri ndër ushtrimet. Ushtrimet e tjera që mund të jenë janë pranayamat, domethënë nisim me këtë dhe vazhdojmë për të kaluar le të themi në frymarrjen tonë që duhet tek yoga. Sun Salutation që njithet me emrin dhe emërtimin më popullor është disa ushtrime se ne jogën e dim që thjesht rrim në këtë pozicion në meditimit, lotus edhe yoga, kaq magjike është yoga. Është magjike dhe transformuese në të gjitha dimensionet, jo vetëm për fizikun, por edhe në dimensionin mendje dhe shpirt. Pra është si një trinom le të themi. Dhe ushtrimet e Sun Salutation janë ushtrime fizike që realisht të kërkojnë shumë energji, mund të bëhen nga 5 deri në 10 raunde, por realisht në përfundimin e tyre do të shikojmë që do të jemi të djersitur dhe është një ushtrim dhe një aktivitet fizik. Dhe pas kësaj, ne marrim kohën për të kaluar në meditim, ose okay. Në atë jogën që të paktën ajo që praktikoj unë është Atma Kriya Yoga. Atma edhe një Atma Kriya Yoga. Ku kam mësuar këtë pranvera? Ku kam mësuar pranvera këtë ka vite që merret me këtë. Ka burime, po. Kam disa kohë që e praktikoj, le të themi disa vite dhe teknika të tjera, por tani spiritualiteti është bërë si një supermarket, që nëse ne kërkojmë mund ta gjejmë gjithkund. Por ama se çfarë jemi duke marrë dhe burimi ku jemi duke marrë duhet bëjmë shumë kujdes në selektimin e tyre. Ka shumë komercializëm, mund të ketë shumë teknika që nuk i praktikojmë siç duhet ose nuk i kemi marrë nga burimi i duhur dhe në vend që ne të përmirësohemi, do të dëmtojmë veten. Që nga sa e lehtë dhe e mundur është që ne ta bëjmë të praktik pra praktikën e meditimit që në mëngjes. Mendimet që qarkullojnë në tru në mëngjes janë të shumta. Dhe shumica e njerëzve po nuk arrin fokusin e tyre. Patjetër, dhe kjo është normale sepse mendja jonë është aq dinamike sa ne gjatë gjithë kohës do të kalojmë në mendime, por me vite kjo gjë mund të arrihet, le të themi që ne i reduktojmë mendimet, por jo që ta çojmë në nivelin 0-0. Kjo do duhet shumë eksperiencë dhe shumë praktik. Por nuk është e pamundur. Mjafton që ne të ulemi në një gjendje qetësie edhe 5 minuta në ditë dhe të jemi koshente për frymarrjen tonë. Pra le të themi sa herë gjatë ditës na shkon mendja që ne marrim frymë. Alfa është tek, domthon, ai është te frymarrja. Te frymarrja. Çdo gjë është te frymarrja dhe në rastin e personave që vuajnë nga ankthi apo depresioni, normalisht kemi një bllokim të pjesës së krajrorit. Dhe normalisht në momentin që ne mësojmë se si të marrim frymë dhe bëhemi të vetëdijshëm për të tashmen dhe tani, atëherë nga këtu nis gjithçka që ne fillojmë me reduktimin e stresit. Pastaj, nëse ne do të shikojmë që kjo gjendje që ne na sjell një gjendje përmirësimi, është e mirë, do të fillojmë, do të lexojmë për teknika të tjera, për forma motivuese, për aktivitete që na bëjnë të ndihemi mirë. Pasi ke përmbyllur këtë ciklin e frymarrjes, jogës, meditimit, çfarë ndodh me rutinën tënde?
fillon një rutine e përgjithshme, le themi dushi mëngjesit me ujë të ftohtë dhe në dimër me ujë të vakt. Dushi mëngjesit me ujë të ftohtë. Unë kam bërë vetë ushtrim relaksues totalisht. Bën një qarkullim shumë të mirë të gjakut dhe normalisht rregullon presionin edhe pjesën tjetër. Kështu që në momentin që ne praktikojmë dushin, do të jemi të relaksuar, sidomos kur vjen dhe nga një aktivitet fizik apo pjesa e jogës. Fillon me konsumimin e mëngjesit, gjithmonë kujdesemi që të ham shëndetshëm. Kur flasim shëndetshëm, nuk e kemi fjalën që të mbajmë dieta drastike, unë jam totalisht kundra dietave. Por vaktet tona të jenë të pasura, le të themi, pjesa më e madhe me proteina, por edhe me perime. Konsumimi mishit nuk mund të them që jam kundra, por ta reduktojmë. Mm-hmm. Nëse mund të jetë një herë në javë, është shumë herë më mirë. Mm-hmm. Gjithashtu e njëjta gjë edhe për pjesën e peshkut. Dhe këto janë studimet fundit që kanë dalë në fakt që ngadalëson procesin e tretjes dhe ngadalëson procesin e tretjes, ka të njëjtën formë le të themi si ADN-ja jonë, ka pjesën tjetër të nëse ne do të shikojmë statistikat në të gjithë botën, rritja e numrit të kancerit, për shembull Budapest apo po të themi Hungaria, nga numri konsumit të mishit të derit ishte në vendin e parë për kancerin e zorës trash. Por si ky rast kemi pafundësisht raste të tjera që evidentojnë praninë e këtyre efekteve negative nga përdorimi i mishit. Kështu që megjithatë dita është tash e ngarkuar, saqë ndonjëherë thua ku ta gjej atë qetësinë që më duhet për shëndetin e mendjes mbi të gjitha. Si treten disa nga praktikat që njerëzit e stresuar ose të mbingarkuar në ambientet e punës apo edhe ato familjare mund të praktikojnë me veten e tyre? Shumica ajo që vëreon të paktët edhe në mentorimet që kemi në ambientet me bizneset e reja, por nga ana tjetër edhe në retreatet që unë organizoj për zhvillimin personal. Më shumë se sa ne të punojmë për vete, shikojmë forma justifikimi. Mm-hmm. Pra justifikojmë nuk e bëjmë dot këtë gjë, nuk e bëjmë dot këtë gjë, ndërkohë që po të shikojmë se cili screen time-in e telefonit tonë, do të shikojmë se sa kohë ne shpenzojmë në internet. Pa. Dhe në këtë formë ne jemi të programuar që të përdoremi nga rrjetet sociale dhe jo të përdorim rrjetet sociale për të bërë biznes apo për të fituar prej tyre. Që këtu fillojmë me reduktimin e rrjeteve sociale për t'i përdorur siç duhet. Nga ana tjetër, ne jemi të programuar që në vegjëli që të themi në shkollë të jemi të parët, të jemi më të mirët, dhe ndërkohë kur ne përballemi me një realitet që është komplet ndryshe, ne shikojmë që do të stepemi, nuk do të kemi pritshmëritë e duhura, do të kemi një vetë motivim të ulur. Dhe në këtë rast, do të thonë, ne duhet punojmë me veten tonë. E para është që ne ta pranojmë veten, dhe në momentin që ne pranojmë veten, atëherë do të punojmë që ta duam veten. Në momentin që ne e duam veten, do të shikojmë që do të ndryshojmë disa zakone. Nuk e kishim bërë më përpara, do bëjmë disa teknika që ne të përmirësojmë cilësinë e jetës tonë. Dhe si mund të ndodhë kjo me gjëra shumë të thjeshta? Duke filluar nga të ngrënit shëndetshëm, ushtrimi një aktiviteti fizik, jo domosdoshmërisht palestra. Shumë mund mos ta kenë pasion, nga ana tjetër shumë të tjerë mund mos ta kenë kohën e duhur për ta bërë, por mjafton dhe një ecje. Mund të jetë 9000 hapa, mund të jetë 10000 hapa në ditë, është mjaftueshëm për të mbajtur të karikuar, le të themi, trupin. Nga ana tjetër 5 minuta për një meditim. Atë që ne folëm, mund mos jenë forma të avancuara, por thjesht ne ulemi me veten, shkarkojmë stresin dhe ngarkesat e ditës dhe thjesht ndjejmë atë frymarrjen tonë në një gjendje qetësie dhe meditative. Pra, eksperjenca jote në tempujt hindu, atë ka ndihmuar që të jesh më me mendime të paqëta ndoshta, çfarë të krijojnë këto tempuj dhe çfarë mësimesh ke marrë? Në fakt është një eksperiencë shumë e bukur, edhe për personat që praktikojnë edhe jogën me meditimin, e shikojnë që eksperienca në këto tempo e bëjnë më pozitiv, më gjithëpërfshirës, më të afërt me pjesën e këtyre teknikave. Fillimisht kontakti i parë ndoshta përmendjen është pak e papreceptueshme, në momentin që gjendesh në një ambient të tillë me disa teknika, por pas ditës parë, se themu, te ai pjesa e 24 orësit që përballesh nga një realitet dhe shkon në një realitet tjetër, shikon që energjia është shumë e lartë. Ke individ që kanë të njëjtat interesa si ty. Mm-hmm. Dhe në momentin që të gjithë praktikojnë këto teknika që janë në përmirësim të vetes, në pjesën e punimit të relaksit, paqes së brendshme, atë ndriçimit le të themi që ne punojmë, shikojnë që të bëjnë shumë mirë. Dhe normalisht jam pak për Shqipërinë le të themi të reja si koncept, por që realisht janë shumë transformuese në të gjitha dimensionet e jetës. 24 orë në tempujt hindu, çfarë mund të bëje?
Ka një program në fakt shumë specifik dhe shumë i ngjeshur. Në momentin e parë që shkova dhe të paktët eksperjenca e fundit ishte që qëndrova për diku te 8 deri në 10 ditë, mendoja se çfarë mund të bëhet aty. Fillonte me mëngjesin, programi që nga ora 6 dhe deri në orën 10 të darkës. Dhe gjatë gjithë ditës ne kishim programe edhe knowledge, po themi për të mësuar teknika të reja, kishim teknika për kërcimin, për Shriyantra Painting Meditation, që është edhe kjo shenja që unë kam këtu. Shriyantra quhet, është një painting meditation që futesh në një meditim edhe ke një piktur dhe në përmjet meditimin që futesh ngjyros atë pikturën në për atë që arrin të meditosh. Kështu që ishte një eksperiencë shumë e bukur, nga ana tjetër kishe yoga, kishe meditim, kishe disa rituale dhe themi që ishën si ceremonia e zjarit, që është një ceremoni shumë interesante dhe përveç se kishte një energji shumë pozitive, të sillte një pastrim, le të themi, dhe purifikim të vetes. Nga ana tjetër disiplina të tjera siç është om chanting, që ne e praktikojmë dhe këtu në Shqipëri, dhe pse janë kaq të rëndësishme këto metoda, nga ana tjetër nëse ne i praktikojmë sepse çfarë ndodh me shqiptarët, po jo vetëm me ne. Mendojmë se praktikuam një herë edhe jemi në rregull. Jemi në rregull dhe themi nuk ndjeva asi gjë ose presim që të kemi diçka që të jetë wow. Kjo është një disiplinë dhe nga emri disiplinë do të thotë që ne duhet ta bëjmë në mënyrë persistente që të ndjejmë rezultatet. Omin e famshëm. Si t'i arrim? Atëherë omi nuk është se është një teknikë që mund të themi meditative që arrihet në një gjendje qetësie. Është një teknikë grupi që daton rreth 5000 vjet më parë, pra shumë e hershme. Është përdorur dhe si healing në lashtësi, ku kishte efekte vërtet shëruese. Por ne nisemi për shkak të vibrimit, për shkak të vibrimit. Pra, çfarë është omi? Omi është tingulli i krijimit të universit. Ka një frekuencë me 432 Hz që vibron në të njëjtën frekuencë me çdo gjë në natyrë. Dhe në momentin që ne çantojmë om, vjemi në të njëjtin vibrim me çdo gjë që na rrethon, nga këtu e para. Arrihet një paqe e brendshme sepse omi në trurin e njeriu lëshon një valë themi alfa, që është përgjegjëse për relaksin dhe qetësinë dhe pikërisht është kjo valë që bën reduktimin e stresit dhe ankthit. Pra sa më shumë praktikohet, është më mirë sepse faktet tregojnë që është një teknikë kundra stresit dhe kundra ankthit. Mos themi edhe në nivelet e depresionit. Sa zgjatet? Om është si pas frymarjes së gjithë secilit, pavarësisht se është teknik grupi, pra ka 3 raunde, ka disa rregulla që ndiqet pozicionimi si ulemi, ka një mantër që bëhet hyrja dhe dalja nga teknika në mënyrë që energjia të jetë e kontrolluar. Si është hyrja dhe si është dalja? Ka një mantër që thuhet. Pra, mantër hyrëse dhe mantër dalëse që është me 3 reshta. Po patjetër mund ta përmendim. Om Shri Guru Bhyo Namaha. Dhe vazhdojmë pastaj dhe pjesa e mbylljes është e njëjta gjë, domethënë. Dhe kjo është vështirësia, paska dhe kjo një kleçk. Mendova që ishte aq e lehtë. Tani te om chanting jo çdo njeri mund të organizojë një rreth. Duhet të jetë om chanting organizer. Dhe ky është ndoshta pak problemi që ne mund ta hasim edhe në disa persona që nuk janë të autorizuar për të organizuar këto rrethet. Pra e para që të kenë informacione se çfarë janë duke bërë, të kenë certifikimin e duhur për ta bërë këtë teknik, por nga ana tjetër kanë edhe blessing nga organet e duhura që të vinë në disiplinën siç duhet edhe në formatin e duhur. Dhe normalisht sa më shumë ne i praktikojmë këto teknika, do të shikojmë që benefitet do t'i shikojmë në vazhdimsi. Pra nëse ne bëjmë omin sot, do të shikojmë që gjatë javës do të jemi më të relaksuar edhe shumë. Sa kohë do, ju e përmendët edhe më herët që do disiplinë. Dhe ndoshta në një farë mënyre duhet edhe ta sforcojmë veten, ëh, për të shkuar te disiplina. Sa kohë duhet që nga nisja e jogës, e gjithë aktivitetit, marrja e mësimeve të para deri në arritjen e vetëdijesimit, dhe të qenit koshient të jetuarit të momentit. Si në çdo gjë tjetër, dhe kjo kërkon investim. Investim në njohuri, eksperiencë dhe në kohë. Pra, ne jemi të programuar që të kujdesemi vetëm për punën dhe të frapojmë me problemet e përditshmërisë, por nga ana tjetër lëm pas dore veten tonë. Dhe unë jo më kot e përmenda pak më parë që nisim me pranimin e vetes dhe pasaj ta duash veten. Por në momentin që ne duam veten, nuk mjafton vetëm kjo, ne do duhet që gjatë gjithë kohës ne të investojmë në njohuri. Dhe kur them në njohuri, mendja është si një pazë, po themi, deri në ditën e fundit të jetës tonë mund të formohet me njohurit edhe me çdo gjë tjetër që ne mësojmë. Mësojmë nga librat, mësojmë nga teknika të ndryshme, mësojmë nga personazhe që ne na shërbejnë për t'u motivuar. Dhe në momentin që ne shikojmë që rritemi,
Pra kemi një zhvillim personal, kjo do cilë rezultate në fushën profesionale, por do cilë rezultate në të qenit mirë dhe në të bërit gjërat e dura që ne na motivojnë. Shumë nga ne nuk e din se qëfar janë ato që i motivojnë, qëfar është lumturia për ata, qëfar misioni ka në jetë. Të më thënë, këtu janë disa pyetja shumë të thjeshta dhe klishesho, ne do duhet të ulemi dhe të punojmë me veten se realisht qëfar janë ato gjërat që na motivojnë. Dhe në momentin që ne fillojmë eksperimentojmë dhe kuptojmë se cilat janë këto, do të shikojmë që mjafton vetëm një orë në ditë që ne t'i dedikojmë vetes dhe kjo gjë do të jetë shumë produktive edhe në pjesën tjetër të ditës, sepse shpesh dëgjoj pjesën që nuk kemi kohë për të bërë këtë gjë apo për të bërë atë gjë. Jo, nuk është kështu, sepse dita ka 24 orë, nga të cilat, po themi, nëse do të ndajë në 3 pjesë, 8 orë të plota mund t'i lëmë për gjumin, që praktikisht ora e gjumit tim biologjike është 6 orë e gjysmë, por po marrim mesataren 8 orë. 8 orë të tjera të dedikuara plotësisht për punën dhe po themi 8 orë nuk mjafton që ne të jemi në punë non-stop 10 orë dhe 12 orë, sepse nuk ka të bëjë sasia se sa ka të bëjë cilësia, mund të jesh edhe 2 orë në punë dhe të kesh produktivitetin. Ata aplikojnë 4 orarshin si orar zyrtar. Dhe realisht, po të shikosh qoftë edhe në trajnime, nëse jemi në trajnime të gjata 8 orë me PowerPoint, vëmendja është deri te 40 minuta dhe pjesa tjetër salla do të duket fjetur gjumë, ndërkohë që trajnimet tani kanë filluar me pjesën e lojrave motivuese, me lojra energizer, trekat e shkurtra. Me patjetër dhe me praktika që bëjnë edhe të ndihesh pjesë e grupit dhe të ketë interaktivitet me njëri tjetrin. Në njëjtë gjë është edhe me punën. Nëse ne rrim në orare non stop në punë dhe thjesht për të kapur ato orare, ne do të kemi një energji shumë të ulët, nuk do të kemi rezultate dhe do të kemi produktivitet. Nga ana tjetër na ngelin dhe ka plot 8 orë të tjera që mund të bëjmë zhvillimin personal, mund të bëjmë hobi, pasionet, mund të kemi dedikim për familjen, për miqtë çdo gjë tjetër. Kështu që koha në këtë rast i vjen që të jetë thjesht një justifikim. Më shumë se sa koha, unë do të shikoja prioritetet, që ne të fillojmë të punojmë me prioritetet. Dhe në momenti që ne i ndajmë prioritetet si pas ditës, le themi java është e dedikuar për punën dhe fundjava është e dedikuar për zhvillimin personal, atëherë ne do të shikojmë që do të bëjmë shumë gjëra që të ndryshojnë rutinën tonë. Por si mund ta ndryshojmë rutinën, edhe kjo ka një teknikë le të themi vetën se të ndryshojmë një zakon, nuk mjafton që ne të bëjmë diçka një herë dhe themi që na pëlqen ose jo. 21 herë. Të ndryshojmë 21 ditë. Duhet 21 ditë ose 21 herë që të bëjmë po të njëjtën gjë dhe ajo të kthehet në rutinë. Dhe pastaj nëse ne e bëjmë dhe shikojmë që kjo gjë na pëlqen ose jo, por nuk mjafton vetëm një herë apo dy herë dhe të stepemi pastaj themi kjo gjë nuk është për ne. Jeta juaj si ka ndryshuar? Personalisht. Jeta ime ka ndryshuar shumë. Unë si natyrë në fakt gjithmonë kam qenë një natyrë motivuese dhe më ka pëlqyer që dhe në çdo problem të shikoj zgjidhjen dhe jo të fokusohesh te problemi. Të fokusohem te problemi që kjo është pjesë shumë e masës. Nga ana tjetër, punimi me veten, sidomos gjatë periudhës së karantinës kur të gjithë u mbyllëm në shtëpi, ishte një gjë që ishte e paparashikueshme dhe na gjeti pa përgatitur. Kështu që këtë pjesë unë fokusova për të zhvilluar personalisht me veten time, do të thonë duke parë teknikat ndryshme, normalisht në atë kohë nga YouTube dhe më pas duke humbtuar sa më shumë, gjen burimet e duhura për të parë dhe për të futur më në detaje se si mund të praktikohen siç duhet. Nga ana tjetër, leximi i librit dhe unë sugjeroj, nuk ka kënaqësi më të madhe se të lexosh çdo ditë, qoftë edhe gjysmëore, një libër të preferuar, nuk krahasohet me teknologjinë që ne jemi mësuar duke bërë scroll gjithë ditën, ajo aroma e librit ka dhe një efekt shumë relaksues në momentin që ne praktikojmë, por shikimi dhe i shembujve që janë motivues. Ndonjëherë që ti je pak më afër nesë, ne mund të lexojmë për shembull libra motivues të stilit amerikan, por nuk përshtaten për realitetin që ne jemi këtu dhe normalisht ne lexojmë gjithandej dhe marrim më të mirën për ta përshtatur sipas mjedisit që ne rrethohemi. Dhe normalisht ne jemi programuar për të ndikuar nga mjedisi. Një nga rregullat apo suksesi i mërshënjes sonë është që ne mos ndikohemi absolutisht nga mjedisi rrethues apo nga komentet. Nisur edhe nga eksperjenca ime kur unë isha një sipërmarrje. Domethënë, pjesa më e afër të shoqërisë time mendonin ti je duke lënë një punë me një rrok shumë të mirë, dhe ndërkohë po futesh në një risk, në një risk shumë të madh që nuk e di se si do të shkojë. Pra në momentin që ne jemi të programuar për të qenë në një comfort zone, ne nuk do të rritemi asnjëherë. Ne duhet të jemi gjithmonë për të marrë risje përsipër, nëse edhe do dështojmë, patjetër, kjo është pjesë e jetës. Nëse ne nuk dështojmë, mund të them që ne nuk rritemi. Kështu që dështimi na bën më të fortë, është pjesë e jetës dhe na bën që të jemi më të duruar, sepse ndonjëherë kur nisesh për të marrë një iniciativë dhe pret që të kesh rezultate me ngulm dhe nuk të vinë, demotivohesh. Por qëllimi final duhet të jetë i qartë dhe i pastër,
disiplina pastaj ishte pjesa tjetër që na bën që të jemi persistent dhe të punojmë për atë qëllim që kemi vendosur vetëm. Vetë motivimi që ne punojmë çdo ditë për të arritur qëllimin, por nga ana tjetër dhe durimi është shumë i rëndësishëm, sepse nëse ne i duam gjërat sot për sot, absolutisht nuk do të bëjmë. Prandaj edhe udhëton shumë, do të na tregojë ndoshta udhëtimet e saj. Sa më të bukur apo edhe fani që mund të kesh hasur rrugës, incidente që mund të ke ndodhur, takime me njerëz të rinj. Udhëtimet janë një nga pasionet e mia dhe nga aty ka nisur gjithçka, sepse sidomos kur je në kontakt me natyrën, fillon që eksperimenton gjëra që ndoshta të përshtaten më shumë, je më afër energjisë që ti mendon se ke, por nga ana tjetër dhe me këta njerëz që ndajnë të njëjtat pasione si ty. Normalisht, kjo pjesa që ne ndjekim pak trendet, kur thëm ne, po flasim për masën, sot, trendet e influencës që kanë blogerët, që kanë teknologjia në Instagramit, qoftë nga veshja apo nga vendet që duhet frekuentojmë, dhe është pak e gabuar qoftë edhe për brezat që vinë, sepse prezentohet vetëm pjesa më e mirë apo ajo pjesa e luksit. Ndërkohë që realiteti nuk është ky dhe nuk është kjo ajo çfarë i ploson të gjithë njerëzit. Ne ndryshojmë nga njëri tjetri dhe secili ka fokuset të ndryshëm dhe burimin e tij të lumturisë. Patjetër. Dhe në momentin që ne përballemi me këtë gjë do të kemi atë zhgënjimin dhe stepjen që jeta nuk është ajo që prezantohet aty dhe pse un duhet të ndihem ndryshe. Në momentin që ne punojmë me veten tonë dhe shikojmë që na pëlqejnë pasionet e tjera dhe un absolutisht jam shumë në kontakt me natyrën dhe me gjëra primitive ndonjë herë që fletja në një camping me çadër, që normalisht ka të bukurën e vet, mund të ketë edhe vështirësi, por janë gjëra që të plotësojnë atë puzzle-in e lumturisë tonë. Udhimet, siç e the edhe pak më para, janë ato që më motivojnë më së shumti, sidomos hiking në male, që shumë e fort është bërë dhe kjo gjatë periudhës së pandemisë. Duke qenë se unë më para udhëtoja shumë jashtë shtetit, edhe gjatë periudhës së karantinës u gjetëm të izoluar, kështu që çfarë do bëjmë gjatë kësaj kohe, filluam duke eksperimentuar malet. Realisht ne kemi një natyrë shumë bukur, për hir të së vërtetës. Dhe hiking, po ta shikojmë edhe nga gjitha format e tjera, aktivitet fizik, paqe e brendshme, reduktim stresi, qarkullim gjakut më të fort, fizik më të fort, imunitet, gjitha te pjesa fizike dhe mendore. Por sigurisht gjatë rrugës do ketë edhe ndonjë, le të themi, jo gjë të kënaqshme ose në incident të vogël, por nga mënyra se si ne kemi perspektivën, shikojmë, do marrim pozitivet që na ndodhin apo do fokusohemi te ai problemi dhe gjërat negative. Nëse do fokusohemi te kjo e fundit, nuk do ta shijojmë. Madje jo më larg se javën që kaloi, fundjava që kaloi, realizova një ngjitje në malin e Kallabakut, që ishte në një lartësi 2100 metër, kishte një shteg goxha të gjatë diku te 21 km që na u desh të niseshim në orën 9 të mëngjesit dhe jemi kthyer në fshatin Çaje në orën 6 mazita, ishte goxha i gjatë. Shtegu i ngjyrave. Peisazhi ishte fantastik dhe ishte një nga gjërat që realisht unë ja sugjeroj të gjithë që ta bëjnë të paktën një herë në jetë, por do pak përgatitje, domethënë të kesh disa eksperienca të mbarshme. Por në momentin që ne u ngjitëm sipër, menduam se do kishim kohën e mjaftueshme për ta shijuar, por shikonim që po vinin disa re të zeza. Dhe ishim gjithmonë në vrapim që shiu mos të na kapte, se nuk ishte vetëm problemi i shiut që do ishte terreni i rrezikshëm, por kishte edhe gjërmima. Dhe në atë zonën aty lart nuk ishte as pemë dhe ishte rrezikshmëri shumë e madhe. Ju ishit pika më e lartë. Pika më e lartë. Kështu që vendosëm gjithë telefonat e airplane mode dhe ti shikoje të gjithë nga i pari dhe i fundit duke vrapuar. Dhe nëse shtegu do zbritej për 6 orë, e kemi bërë diku për 4 orë sepse ritmi ishte shumë i lartë. Ishte një rregullisje. Por dhe gjatë rrugës filluam jo me komente, me batuta, duke marrë me shumë sportivitet dhe realisht e shijuam shumë. Nëse ne do ishim fokusuar tek problemi që është kjo gjë, çfarë na gjeti ne si do ta përballojmë, do ishim shumë të stresuar. Nuk do kishëm arritur rezultate dhe nga ana tjetër nuk do kishëm marrë atë pritshmërinë. Kështu që si ky rast mund të ketë raste pafund që dalin gjatë kohës që ne udhtojmë në male apo në udhime të tjera. Prandaj ne të falenderojmë shumë që të kishim në këtë mëngjes. Faleminderit juve. Për detajet që ndave, qoftë nga jeta personale, nga eksperjenca, nga puna, nga përditshmëria, por edhe nga udhëtimet që janë pjesë e fantastshme jetës. Kto janë tema aq të gjata sa do kemi mundësi për të folur dhe për të rifolur sërish. Faleminderit. Faleminderit për këtë energjia pozitive, Selena ka kapluar energjia pozitive. Që i dhe bëjmë pak yoga për të vibruar të mamë. Fokusoni dhe energjia pozitive, hani mirë, launi me ujtë ftot, sepse ujtë ftot, si pas studimeve, shliron dopamin, njësoj si kokaina, megi, po të lash me ujtë ftot, si do mështë futesh në këto ice bucket, futesh në
në kova më ujtë ftohtë, është një praktikë e re që, mm-hmm. që praktikojnë. Bën një aktivitet për... fizik dhe rini me njerëz pozitiv, se pa, ka shumë rëndësi me çfarë ne shoqërohemi. Bëni blok energjisë negative. Ne do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi pas pak, shumë shpejt.